Okay. Bardi, betoj që nuk e qenë kur në lidhje me një vajzë VIP. Nuk e? Që nuk e pasur as edhe njëherë lidhje me një vajzë VIP. Lidhje. S'ke qenë një lidhje me një vajzë VIP. Betoj. Ke qenë? Ajt po, stra, ke qenë dhe? Ha, mora. Ka të mua një, emra, gjo, s'ka në cikla. Emra, s'ka në cikla. Ja, ju më konë, ju më konë. Ja, po? Po. Kush është kjo konë? E emrin, pra, duan emrin. Jo, thjesht se kemi aptu një gjindje civile këtë gjithë me top. Me qaj fillon emrin? Me qaj fillon? E kam të qëzi, me qaj fillon? Ok, me qaj mbaron. Ok, thoj stop, apë të qëtë e fëgë që këllëmë në një opë qërës. Stop. Rë? Rë? Ronela Jati! Ronela Jati! Jo, ok, jo, jo, ok. Jo, e kësha thonë... Ja një thonë, një se dhe thonë... Masimus, Masimus, qëtësonë, qëtësonë, qëtësonë. E kësha thonë emnin, po ajo që ta shonë lidhje, s'po du mi pengua. Po që si ka, ajo ka pas lidhje, o bërë si bëjmë shumë. A do të shkosh në dasën plak? Po mëre. Në dasën ti me ti zemra i me eja dhe mos ngurro. Po, se që ka qenë kështë. Dhe ja kështë në, apo dhe në zemra... Oke, apo dhe në zemra... E tja kështë kënduar, po sa lezë. Oke, qasë... E këtojnë dasën, betojnë, dhe jetë super gjë. Oke. Kusdo e qofë, s'ki po në ndjek tani. Oke, dakor. E kësha bua. A do akoma plaka, po jo? Jo. Jo? Pa jo ty? Pa jo ty? Nuk e dim? Po pëse s'tua, po e dua? Po e dua shumë, po. Oke, po harë pra. Oke, shumë e lezeshme, po shkon kjo intervjist. Mirë, betohu që... Së pëqoj, mësë qoj, mësë... Jo, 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 oke. Së pëqoj, mi e pëqoj. Mësë mërzit o burë, se, kejtë burë. Jo, mërë, jo, se s'ka pëse, e gjitha i tjalti, më në një mërë të jamas, në ngellë dërti, jo, jo. Po, dhe shtë da kishe mbyllë, kishe për fmite. Po. Oke, shumë.